1. Mjafton një barë hevezës për një fytyrë pa pika të zeza. 2. Përshëndetje të gjithëve. Sot do të flasim për një zgjidhje natyrale dhe të thjesht për hiqjen e pikave të zeza nga fytyra, barën e vezës. 3. Pika të zeza mund të jenë një shqetësim i madh estetik, sidomos nëse ato janë shumë të dukshme. Por mos u shqetësoni, ka zgjidhje. 4. Barë dhe vezës është një burim i pasur i proteinave dhe vitaminave, të cilat ndihmojnë në pastrimin dhe regjenerimin e lëkurës së fytyrës. 5. Mënyra e përdorimit është shumë e thjeshtë. Fillimisht ndani barën e vezës nga e kuqja dhe e rrini derisa të shndërrohet në një lëng të trashë. 6. Pastaj aplikoni barën e vezës në fytyrë, duke përqendruar veçanërisht në zonat ku ka më shumë pika të zeza. 7. Lëreni të thahet për 20 minuta. Do të ndjeni se fytyra juaj po tërheqet, por kjo është normale dhe nuk kupton se maska po punon. 8. Më pas, thjesht lani fytyrën me ujë të ngrohtë. Përfundimisht, përdorni një losion ose krem hidratues për të kompensuar ndonjë thatësi të mundshme. 9. Ky proces mund të përsëritet 2 herë në javë për rezultate optimale. 10. Pas disa javësh, do të vini re se pikat e zeza kanë filluar të zvogëlohen dhe lëkura juaj duket më e pastër dhe më e shëndetshme. 11. Përveç heqjes së pikave të zeza, barë dhe vezës gjithashtu ndihmon në tonifikimin e lëkurës dhe në minimizimin e rrudhave. 12. Megjithatë, kujdes. Nëse keni lëkurë shumë të ndjeshme ose alergji ndaj vezëve, mos përdorni këtë metodë pa konsultuar fillimisht me një dermatolog. 13. Kujdes edhe me higjienën. Përdorni gjithmonë vezë të freskëta dhe pastra dhe lani duart para dhe pas aplikimit të maskës. 14. Së bashku, këto kujdes kanë për qëllim të sigurojë që kjo mënyrë e natyrshme dhe ekonomike e pastrimit të fytyrës të jetë sa më efektive dhe e sigurt. 15. Kështu që mos e nënvlerësoni fuqinë e barrës së vezës. Është një mjet i thjeshtë, por i fuqishëm në luftën kundër pikave të zeza. 16. Ju faleminderit që ndoqët këtë video. Përdorni këshillat tona dhe shijoni një fytyrë të pastër dhe të shëndetshme.